Luis Zagega, nën kampionja e Evropës në 3000 metra me pengesa për garat e verës në garën e saj të parë për vitin 2017, ka dalë treta në një miting ndërkombëtar në Francë. Një miting që është përkushtuar vetëm garave për femra, ndërsa Gega ka vetëm 4 ditë që ka zbritur nga periudha përgatitore në Iten të Kenias. Mes 12-13 atleteve keniane, etiopiane, marokene, franceze dhe rumune, Gega jo vetëm që ka mbajtur mirë ritmin, por ka dalë treta. Koha e saj e re është 8 minuta 52 sekonda e 53 të qindat, që është rekordi rikombëtar në 3000 metra për sallat të mbyllura, ndërsa bie rekordi që mbante Anila Kasati. Kjo atlete më 1996 në Athinë e kishte bërë garën e 3000 metrave në kohën 9:29:83. Më 14 shkurt Luis Zagega do të jetë në një tjetër miting ndërkombëtar në Ostrava të Çekis, këtë herë në vrapimin e 1500 metrave.